Gjensil të përshëndes. 5 vatra të reja në qytetin e Koçës, gjithashtu mes infektorëve ka dhe personel mjekësor. Ku janë të shpërndara vatrat e tjera? Në fakt janë 7 raste të reja në Korçë. Bruna, bëhet fjala për 10 raste të reja të përgjithësuara kështu në qarkun e Korçës, specifikisht për 7 raste në qytetin e Korçës, 2 në Kolonjë dhe 1 në Pogradec. Specifikisht janë 5 vatra të reja, 5 raste të reja të zyrtarizuara me COVID-19 nga Ministria e Shëndetësisë, ndërkohë që 2 raste të reja në qytetin e Korçës janë raste kontakti me të infektuarit e mëparshëm. Në qytetin e Kolonjës bëhet fjala kështu për një pakujdesi nga miku i familjes i cili konsultoi dhe ndihmonte i shërbente të infektuarës së parë me COVID-19 në Kolonjë, e cila nga Tirana ka ardhur drejt Kolonjës në shtëpinë e saj të pushimit, ndërkohë që raportohet dhe dyshohet të jetë infektuar edhe sanitarja e personelit e spitalit të Ersekës, ndërkohë që kemi edhe një rast në qytetin e Pogradecit. Për të folur në numra të përgjithshëm, janë 627 tampona në qarkun e Korçës, të cilët janë dërguar drejt Tiranës gjatë gjithë kohës pandemis. Kemi 82 raste të konfirmuara me COVID-19, 22 raste prej tyre të shëruar, ndërkohë që aktiv momentalisht kemi 20 raste. Duhet specifikuar po ashtu, Bruna, që COVID-19 ka zënë valë edhe në institucione. Bëhet fjala kështu për urbanistikën e pushtetit lokal, për të bashkisë së Korçës, për spitalin rajonal të Korçës. Kemi 1 mjek e 2 infermier, kemi po ashtu konsultore në mjekësore të fëmive në qytetin e Pogradecit, kemi 3 zonja, 3 infermire të zyrtarizuara me COVID-19, ndërkohë që edhe lajmi i sotëm bëhet fjala kështu edhe për sanitaren e spitalit e Ersekës. Po, Gjensil, me gjithë përhapjen e COVID-19 në Korçë, si pa e përballojnë qytetarët, a i zbatojnë ata masat, qoftë përsa i përket vendosjes së maskave apo ruajtjes së distancimit fizik? Edhe nga kronika e mëparshme që kemi trajtuar 2 ditë më parë, kemi specifikuar, kamera e Euronews Albania në të gjithë pikat kryesore të qytetit të Korçës ka parë, ka vënë re vetëm një rast kontrolli, bëhet fjala kështu për parkun Rinia në qytetin e Korçës. Duket se pjesa e pubeve, e lokaleve në ambientet e jashtme, për shkak se nuk lejohet që të shërbejnë ambientet e brendshme, duket se njerëzit janë të pakujdesshëm, ndërkohë që të pyetur qytetarët mendojnë dhe si pas tyre kërkohet më tepër ndërgjegjësim nga vetë ana e qytetarëve, duke mos e vendosur kështu fajin tek kontrollet shtetërore. Mirë, Gjensil, falenderoj për informacionin e përsjellë drejt për drejt nga qyteti Korçës.